Thot Ibn Qayyim El Gjauzije, a ka ma poshtër dhe më noksallak se kjo? Ja? Thot, kur t'i arije robi, ma e menë qëta, kur t'i arije robi, këto dy ilme, se Allah është i patmeta, në këta cilësit e ti, dhe se njeri është me të meta, në këta cilësit e ti, dhe kjo t'i bëhet si gëleha, dhe kjo t'i bëhet njyra tina, si bëha. Ha? La si gëte alë lisan, jo me gjume e formuluhe, Shiko, tash do këtë mirë, apo? Kërë i thunë njëri, thot, po. Kështë më dikush, thot, po, a ka dikush që se pranojnë se anë në kësana? Shiko, kështu si teorikit e pranojna. Me thonë dikush ti, o vlak, që të e ki një gabim? A ty, a jemi normal, kush jeti me më kalëgjumë muaj? A e kupton se ti, subhanallah, jenë shti që diqim njëri? 33 në sabah munohet me thonë, subhanallah. Pastaj në drejk, pastaj në kindi, pastaj në aksham, pastaj një ci. Me bo, mi thonë dikush, që tu bëm duket gabove, kush gabojbe, thot? Gjibon, kush gabojbe? O ti, në sabatave 33 herë, unë e gaboj, 101, drejk, unë e gaboj. Tamam do të dojë dikush që gabove, e është gabova. Kush me gabon? E kështu me ra. Pra ti këtë me gjuhë, që ka të di me në kajmë, jo me gjuhë me thanë. Këtë e thonjë se Zotë jam ma i madhi. Ama kur thoje dikush ti e i vogli, e nefëzut të nëzja. Thojnë, nefësis të le. Shumë, mërë këtë, që tu në gjahë dhe me dojë, mi thonë janit, a be Zotë i ma i madhi, thot, po tja jemi normal. I thamë, ama e disë ti e me të mejta, në shumë në kësani, e thotë, jeshe e të folve. Ama kjo fjale e dytë e këndërshtën paru. Pse nuk planon shumë normal, pëshimë e thonë njani, a vdaj pëshimë të selif, dhe zërë, ka qenë shumë e marë, pëshimë të të partë e muslimane. Dhe që ka vëzër, Allahu Gjellë Gjellalu, dhe zërë, sa ju ka dhonë kimet sahabeve. Apo, janë një shimë për jasili. Kër i përmeni në sahabët, kur përmendin sahabët e pejgamberit s.a.s. A thonë ka thonë Hoxha Ebu Bekr Sidiku? Jo, valla. Nuk thonë ka thonë, po thonë ka thonë Ebu Bekr Sidiku. Ka thonë Abu al-Khattabi. Ka thonë Ali radiallahu an. Asnjë titull përpara se ajo apo as për mas. Mirë. Mi më thirr njëri pe nevojë xhallarën emrin e një janis. Po ti tan ditën e Ebu Bekrit e përmend pa emër, pa titull. Apo më shumë i thonë hafizit o filan. Ni doktorit më thonë o filan. Vallaj që tu në fit diçka jet. Po ju ka dhe përvojës. Që tu jet diçka në fit. Qka jet një Allah e di. Jet që tu diçka. Di thu, shka kibe, mësanija i të në kohën rrimë me siklet. Pse? Edhe mësanija ti të kujtohet se, oh, hëgjobe, stash, oratu. Po e Ebu Bekrin, pse si thave hëgjë? Djetarës fa thonë. Allah e ka bo Ebu Bekrin pa titull matë matë se ti. Sa i ka pund. A i ka pund. Ti gjithë ditu, doktor, shkencëtar, akademik, pi Marsit ka zrip, një titull e ka në Mars, një Jupiter, po në kësani, kur kusë një. Ebu Bekr Sidiku, dhe zërë, njëri ju cili ka rujt lopt, pëse a qëtë Ebu Bekr, e dinë? Tu ka donë sabah, me dele, me deve, sabah, pëse i ka donë Ebu Bekr, Bekr, sabah, njëri sabahit, apo njëri sabahit, ndërsa neve, së parë, mësë më redhën titullin për shemull, Për shembull, kjo zëm për të është për të xhamia tash më zon. Edhe mi thon, për shembull, më shkuti dënit te doktori, shka doktori i trupit. Mi thon, ku je me dost? Sa thot? Ku je te baba dosti? S'ka këtë dost, jam doktori unë. Andaj shikova se njerëz si s'lidhen për titulli. Po mi thon, po mirë, bëj ti ta kalon baba im, pse po nervozohesh? Po kjo është, kjo vëzë nuk duhet. Andaj tash, me simptom duhet me kalit vetveten. Thirr dikush ne mos ka problem. Nuk ka problem. Ka ardhur një njerëz vëzë te jehudi te pejgamberi s.a.s. Ka thon Jabal Qasim. Po Abul Qasim. Apo Medinë. O vëzë Medinë ku ne u bakre Omer, e plot sahabe. Kan mujt minarë ti ka kanë. Ke apo pejgamber. Ti shi thotë Abul Qasim. Ka thon Abul Qasim. Ardhë bedewi hadith që ka transmetuar Muhamedi, ka thon ja Resulullah, çat borxhi jam akipu edhe ngriti zonë, ta borxhi, kthema borxhi. Sahabe thon ai di, ai di ku ti fol. Ne sa thon leve borxhi kam. Shiko, borxhi kam, ani ta çoj zonë, borxhi kam. Ki çështë di? Andaj shiko vëzë nga se ata pejgamberi zemi kishte ushi sahabët mos ti u nervozoje shumë kjo puna se po ti funi gjuna çfarë je çka po të nervozon çka të shumë mirë po shikove zë njerëzit shikoj njerëzit apo kapën për tituj kapën për diçka e cila në fund për shembull nuk shkruan as në çefin doktor as magjistër as hoxh as shkencëtar as kimist as kurrë nuk shkruan apo ish në çefin nuk shkruan kurrë gjati apo andaj duhet njeriu me çfarë do të mund të kemë. Ky ilm duhet më bëhet e robi siga, gjak, mish,
shpirt, jo gju, jo gju. Jo me dhonë, baba, ketë me të mejtë e ena, gjuna qarin a ketë, po ama provoje me të thonë, dikush ban istikfar, këshire që jeshe. Thadë Allahu të bare kjo e tëra, wa idha qila lahu taqillaha, kur i thuhet aty krije frikë Allahu, e khadhethu el izzetu bil idh, e kap, e nez krenari tjetër me bo gjuna. Kini pa disa njështë me thonë, Allah, e tu ka bu qëtu, ki i frikë zotin, mos e te pra. E qëtash, thot, e qëtash mu më kesh ti me bo këtë mu. Shukon njërë zë vëzë. Bo dhe thot, se pato një, po qëtash ti i të mështije. Apo? Adaj, thot, i bënkaj i me gjëzije, duhet jetë kjo në punën e ti dhe në gjakun e tina.